Kjo është, do më thonë, tërsisht e orkestrume prej kryet prokurorit shtetit, Zotë Lumezi, është akmare e ti personale primitive, ndaj me për ajë si që qumë dhe si që konsiderojnë ata përzimin e ti herën e parë. Për pjesën juridike, do më thotë të falim alë. Pse akmare, Zotë Rasoni, për që falim alë? Po, sepse ajë me ndonë që më në këmë rëzu prej kryet prokurorit, më pegu mu po kryet prokurorit një vetë. Dhe kë proces ka fillu e timet, do më thonë, për herë parë njëtën time, është 14 ose 15 për dyat dhe i rast tjetër që është duke shqyrtuar në gjykatë tash për lishmëri. Dhe kë kanë filluar masi gjykata do të thotë ka mbyll çështën e vendimtarës mandatin tim. Ai ka qenë vendimi i fundit kur kanë dhënë dritë jeshile me shkuatën. Në moment që ai ka marr dritën jeshile për gjykatë, do më ka fituar timin ndaj me. Nuk është e vërtetë që un presi kam lind, kam jetuar në lindjen, perëndim në gjitha gati thuajse kontinentet e banueshme. Dhe asnjëherë un nuk kam pasur timin. Askund, fare. Dhe me pasu me plët. Me një deklarat, është bëhë këtë akuzë, dhe më mënyrë tërësisht rekordë që me.